mundur të fitonte liri në vitin 2019 përmes vendimeve korruptive të gjyqtares Enkeleta Hoxha, që i hapi dyert e qelive shumë të dënuarve, mes të cilëve edhe Endrit Dokles. Ju njoh me dy nga zhvillimet kryesore që do ndiqni në këtë edicion, e do të kalojmë në një zhvillim të fundit, është drejtoresha e qendrës së shërbimeve arsimore. Jashtë programit në test, dhe duhet të bëjmë dije që asnjë nga pyetjet e testit, asnjë nuk është jashtë programit orientues. Ne kemi verifikuar një për një që përpara se sa të hartojë testi, qoftë cilësinë e testit, qoftë përshtatshmërinë e programit. Kështu që i gjithë ky pretendim nuk qëndron. Duhet bëjmë dije që mënyra se si ndërtohen testet në qendrën e shërbimeve arsimore kanë një metodologji shumë të mirë përcaktuar dhe një procedurë rreptësisht të ndjekur. Nuk janë testet të cilat ndërtohen brenda një nate, kurse edhe mund të kem lexuar diku, por janë testet të cilat punohen nga grupe specialistësh, mësues me shumë përvojë, mund të kenë mbi 20 vite që kanë dhënë mësim në gjimnaze, pra në shkollat e mesme, të certifikuar nga qendra e shërbimeve arsimore, të cilët janë autoritete në fushën e tyre dhe ata janë përgjegjës për hartimin e çdo pyetje të testit të maturës shtetërore, jo vetëm për gjuhën shqipe dhe letërsinë, por edhe për testet e tjera. Një nga veçoritë e këtij procesi është pikërisht ndërtimi asaj që ne quajmë nivele vështirësie të testit. Pra, edhe për këtë pretendim të maturantëve që testi dikush thotë ka qenë i lehtë, dikush thotë ka qenë i vështirë, gjithsesi ne thash ndjekim procedura të përcaktuara në metodologjinë tonë, të cilat kanë lidhje me pikërisht me nivelet e vështirësisë. Sa pyetje do të ketë niveli i parë dhe cilat janë kompetencat që këto pyetje mbulojnë. Të gjitha këto kompetenca janë saktësisht të përcaktuara në programin orientues të rishikuar, të riparë edhe një herë nga Agjencia e Sigurimit të Cilësisë. Pas kësaja është çështja e hartimit. Patjetër ka një ekip që jo vetëm i ndërton pyetjet, por është edhe një ekip që ne quajmë verifikues të testit, pra kalon në dy duar teza, të cilët mbajnë përgjegjësi për pjesën shkencore. Pra jo vetëm hartuesit, por edhe ata të cilët verifikojnë nëse mund të ketë një gabim qoftë në anën shkencore, qoftë në anën strukturore të testit. Prandaj, nëse kanë pretendime për pyetje konkrete, se deri më tani nuk kam asnjë pyetje konkrete e cila të thuhet kjo është jashtë programit apo ajo është jashtë programit. Një vrapje simbolika e protestës duket se ishte turi, një personazh në një nga pyetjet e provimit. Sipas tyre, pyetjet ishin të formuluara në mënyrë të tillë që ishin shumë subjektive dhe ndërkohë ju është thënë që nuk do të jepi pyetje. A mendoni se ishte forma më e mirë për të testuar në këtë mënyrë vetëm me pyetje me alternativa? Atëherë, ne kemi sqaruar edhe më përpara, arsyem pse këtë vit matura ndryshoi formatin e testit dhe u bazua vetëm në pyetje me alternativa. Dhe një nga arsyet ishte pikërisht çështja e korrigjimit. Duke qenë që jemi në një periudhë pandemie, korrigjimi zhvillohet në grupe të konsiderueshme mësuesish, të cilët punojnë shumë ngushtë me njëri tjetrin. Atëherë, kjo ishte një nga, le të themi, detajet që Ministria e Arsimit e mori shumë në konsiderat për të ruajtur dhe shëndetin e njerëzve. Dhe u vendosi të përdorishin vetëm për këtë vit pyetje me alternativa, pikërisht edhe për shpejtuar procesin e korrigjimit, edhe për të mbrojtur shëndetin e atyre njerëzve të cilët do të merren në pjesë në procesin e korrigjimit. Nuk mendoj se pyetjet me alternativa, dhe këtë nuk është se them vetëm unë, janë pyetjet më të mira për të vlerësuar arritjet e nxënësve. Ato masin kompetenca të caktuara, janë të mira sepse ne rrisim numrin e pyetjeve në fakt në një kohë më të shkurtër, sepse e tillë është metodologjia e tyre, por patjetër ato nuk mund të vlerësojnë aftësitë të tilla siç është menduarit kritik apo aftësitë krijuese, të cilat vlerësohen përmes SS. Pikërisht meqense në SS nuk e vlerësonin dot me shkrim siç është për vitet e kaluara, u ndërtuan disa pyetje, një grup pyetjesh, të cilat masin elemente të caktuara të SS që kanë të bëjnë me hyrjen e SS, me strukturën e SS, bazuar në llojin e SS, siç është për shembull SA narrative, që nuk e di pse kanë ngritur pretendimin sepse në programin orientues, një nga 3 esë është pikërisht SA narrative, e cila është e përfshirë në këtë program. Nga ana tjetër, duhet bëj edhe diçka tjetër me dije. Patjetër që në përfundim të gjithë procesit, pra kur ne korrigjojmë të gjitha testet e maturantëve, ne shikojmë shpërndarjen. Shpërndarjen e pikëve është ajo që ne quajmë kurba e shpërndarjes. Dhe nëse ne vëmë re që kurba është e spostuar, atëherë patjetër ne bëjmë një lloj përshtatshmërie ose rishikojmë edhe një herë peshat sipas niveleve. Dhe patjetër për të arritur atë që i quajmë normalizim të kurbës. Kështu që nëse do të ketë një arsye pasi të bëjmë një analizë për të rishikuar pjesën e shpërndarjes së pikëve, patjetër që këto do ta bëjmë gjithmonë në të mirë të maturantëve. Kështu që për këtë pikë ata të mos shqetësohen sepse ende nuk ka përfunduar procesi dhe ne jemi ende duke u marrë me korrigjimin, do bëjmë analizën, pastaj do bëjmë shpalljen e rezultateve. Po thoni që do të ketë mundësi rivlerësimi? Nuk ka mundësi rivlerësimi për arsye sepse testi nuk ka asnjë gabim shkencor, nuk ka asnjë pyetje të cilën ne duhet ta
heqim po themi nga testi, nuk ka të tilla, dhe unë nuk di që të një ndrejtuar me një pyetje të tillë që kjo është gabim. Nuk kam asnjë pretendim të tillë. Por ju thosha për shpërndarjen e pikëve. Nëse ka grupe të caktuara pyetjesh, të cilat ne kemi llogaritur që të zgjidhen nga rreth 4 deri në 5% e popullatës, por janë zgjidhur me më pak, atëherë këtu ne bëjmë një rishikim të peshave për intervalet e pikëve, për shembull midis 9-s dhe 10-s. Atëherë mund të arrisim fashën që të kemi më shumë nxënës, të cilët përfshihen në nivelin më të lartë, që është niveli i 10-s, dhe për të bërë diferencën midis nxënësve shumë të mirë dhe nxënësve të niveleve të tjera. Një ankesë tjetër ishte mosdalja e rezultateve, zgjidhjes testit. Pse nuk ka dalë ende? Atëherë, patjetër kanë të drejtë në këtë pikë, nxitur edhe nga përvojat e viteve të kaluara ku testi ose më saktë skema e vlerësimit dilte ditën që zhvilloi testi, këtë vit ne e ndryshuam paksa këtë procedurë, por jo se nuk do ta nxjerrim. Kjo për arsye sepse janë 4 variante testesh, të paktën në letërsi, sepse ka ndryshuar nga një provim në tjetrin. Dhe vetë nxënësit nuk e kanë ditur cilin variant kanë patur. Nëse ne do të shpallim variantet e zgjidhjeve, ata mund të bëjnë shumë kollaj konfuz sepse nuk e dinë në cilin variant janë. Atëherë në momentin që do të shpallin rezultatet e tyre, pra mbas datës 18 ne do të bëjmë shpalljen e rezultateve, atëherë në krah të emrit të çdo maturante do të shfaqet edhe varianti që ata kanë patur, pra do ta mësojnë cilin variant kanë patur në test. Në këtë moment ne do të bëjmë dhe shpalljen e skemës së vlerësimit për secilën nga variantet. Pra nuk ka asgjë që ne po e mbajmë, por thjesht për të mos i bërë konfuz. Edhe testi dhe skema do të bëhen publike. Ndërkohë që kërkesave të maturantëve, çfarë përgjigje do u jepni përveç se që nuk do ketë rivlerësim të tezës, siç kanë ata kërkuar, dhe gjithashtu për uljen e sistemit të pikëve? Për sistemin e pikëve, po ja përsëris edhe një herë, do të bëhet analiza në fund të daljes së të gjitha rezultateve, sigurisht pa publikuar, ne do të shikojmë se si qëndron shpërndarja e këtyre pikëve për të gjitha nivelet e vështirësisë. Në lidhje me rishikimin e testit, nuk shikoj asnjë arsye, pikërisht për shkak të procedurave që ne ndjekim, që nga mënyra e ndërtimit të testit deri në momentin që ne u çojmë maturantëve. Gjithë procesi i hartimit ka, thash edhe një, protokolle shumë të përcaktuara, pra që nga ata që e hartojnë, mënyrën se si hartojnë, mënyrën se si verifikohet teza derisa ajo kalon në publikim. Prandaj deri tani përderisa unë nuk kam asnjë lloj pretendimi konkret, me pyetje konkrete nga grupe maturantësh ose mësuesish, nuk shikoj asnjë arsye, pasi i gjithë ekipi thotë që testi nuk ka asnjë lloj defekti. Por nëse ka mësues të cilët të gjimnazeve e kanë këtë lloj shqetësimi, unë i mirpres të ulemi, ta diskutojmë tezën, jemi totalisht të hapur, por në tavolina profesionistësh. Nuk mundem të ndjek rrjetet sociale dhe nuk i ndjek fare rrjetet sociale me pyetje ose me akuza të cilat janë thjesht në këto rrjete. Qendra e Shërbimeve Arsimore është një institucion shtetëror. Kushdo duhet të vinë në mënyrë zyrtare, të ulet me ekipin, nuk jemi sekret si ekip, të shikojmë testin dhe të shikojmë pretendimet e secilës palë. Vetëm në këtë mënyrë ne mund të ndërmarrim hapa të tjerë, por aktualisht unë nuk kam pretendime të tilla dhe aktualisht, po ja u them me bindjen më të plotë, testi nuk ka asnjë gabim. Gjithë të mirat. Ky ka qenë komunikimi më i fundit që ka bërë pra drejtoresha e Qendrës së Shërbimeve Arsimore Rezana Vrapi pas revoltës që patën një grup maturantësh në protestën e zhvilluar, ndërsa kishin parashtruar disa pika për sa i përket maturës shtetërore. Ndërkaq, duke u përgjigjur edhe pyetjeve të parashtruara në këtë revoltim që patën një grup maturantësh, i është përgjigjur drejtoresha e Qendrës së Shërbimeve Arsimore, duke thënë se asnjë nga pyetjet në test nuk janë jashtë programit, edhe se nuk janë teste që hartohen brenda natës, nuk ka gabime në këto teste, ndërkaq ajo theksoi se ndryshoi formatin e testeve, formati i testeve ndryshoi me pyetje alternative, kjo për të përshpejtuar edhe procesin e korrigjimit, pasi janë një grup i atyre të cilët i korrigjojnë këto teste dhe për të përshpejtuar, për të ruajtur kështu distancën sociale për shkak edhe të kushteve nga pandemia në vend. Ne do të kalojmë më njëherë në një lidhje me kolegen Dori Sollaku për të kuptuar më shumë atë se çfarë ka ndodhur dhe pretendimeve të maturantëve dhe së fundmi deklaratën e bërë në mënyrë zyrtare nga Ministria e Arsimit. Përshëndes Doris.
Të përshëndes Selda, maturantët, ditën e sotme kam tepër se 3 orë që qëndrojmë përpara Ministrisë së Arsimit duke protestuar për testin e gjuhës shqipe, të cilën e kanë dhënë ditën e djeshme. Ata pretendojnë se ka pasur një nivel të lartë vështirësie, ka pasur tema të cilat nuk kanë qenë domethënë tema që u thanë që do të leheshin jashtë programit, pra ato për datës 9 mars në vijim kur mësimi u zhvillua online. Ata kërkojnë një rivlerësim të testimit, kërkojnë që të jepet e drejta atyre pasi niveli i vështirësisë dhe pyetjet që kanë qenë edhe pa një farë logjike, të cilat kanë të bëjnë me gjuhën shqipe. Po vetëm para pak çastesh, doktoresha e QSH-s, Rezana Vrapi, ka dhënë një deklaratë në lidhje me këtë çështje, duke thënë që nuk do të ketë rivlerësim të testit pasi nuk ka gabime shkencore. Testi kalon në 2 duar kontrolli nga hartuesit, por edhe kontrolluesit që merren në pjesën shkencore. Dhe duke qenë se nuk ka pasur gabime të tilla, nuk do të ketë një rivlerësim të testit. Po ashtu sipas saj nuk ka asnjë ankesë konkrete as nga mësues, por as nga nxënës, të cilat do të mbështesin të tilla kërkesa që janë paraqitur sot nga maturantët përpara Ministrisë së Arsimit. Po ashtu, Vrapi ka thënë që pyetjet Te kjo pikë, në fakt, ajo e latë hapur ndoshta pretendimet që mund të kishte më pastaj për të ulur në një tryezë ekspertësh ajo dhe për të diskutuar në nivel ekspertësh lidhur me ndonjë pretendim që mund të ketë. Kështu që nuk e përjashtoj edhe këtë pjesë në qoftë se do të ketë. Faktikisht është procedurë normale ashtu si çdo vit që nxënësit mbasi marrin notat, bëjnë dhe ankimime të testimeve, të cilat më pas kalojnë në një rikontroll dhe duke parë edhe se çfarë mund të ndodhur me testimin apo pretendimet e nxënësve. Kjo është diçka që ka ndodhur dhe më herët, pra dhe jo vetëm që mund të ndodhi veçanërisht specifikisht për këtë vit. Po ashtu maturantët, siç e përmenda, gjatë gjithë ditës së sotme kanë vijuar duke protestuar, të cilët kanë arritur të thonë se nëse kërkesat e tyre nuk plotësohen, atëherë do të vijojnë me bojkot të 2 provimeve që kanë mbetur nga matura shtetërore. Ato kërkojnë të drejtat e tyre. Thonë se nëse do të vijohet me këtë nivel vështirësie apo me të tilla gjëra që janë bërë përgjithësi në provimin e gjuhës shqipe, atëherë do të prishet e ardhmja e tyre. Nuk do të kenë mundësi të studiojnë në universitetet që ata vërtet duan dhe janë lodhur dhe kanë hedhur mundin pra përgjatë gjithë këtyre viteve, nga fillorja e deri në gjimnaz. Ka qenë një ditë e gjatë sot pra faktikisht për maturantët, ka pasur disa momente tensioni kur ata kanë qelluar me vezë drejt Ministrisë së Arsimit, po ashtu ata kërkojnë që Ministrja e Arsimit vet Besa Shahini të dalë dhe të pranojë kërkesat e tyre. Faktikisht ato kanë parashtruar disa kërkesa, por mbas deklaratës që u dha tani nga drejtoresha e Qendrës së Shërbimeve Arsimore, duket se ato më kryesorët për maturantët nuk janë plotësuar. Pra maturantët vetë shprehën nëse nuk do të kemi plotësim të kërkesave do të vijohet me protesta. Ato në këto momente kanë ndjekur live deklaratën e drejtoreshës së QSH-s, janë duke diskutuar se si do të vijojnë gjatë orëve në vazhdim, por duket se do të vijojnë me protestën, por sigurisht është një vendim që e marrin vetë maturantët. Janë një grup në këto momente që ti raporton, ndërsa ka her pas here ovacione, me sa duket ata e kanë ndjekur edhe deklaratën mos fundmi që erdhi nga Ministria e Arsimit lidhur me mos përgjigjen të 3 kërkesave kryesore që ata kanë, duke përmendur këtu. Ndër këto kërkesa janë mundësia për rivlerësimin e tezës që u përjashtua, pra nuk do të ketë rivlerësim, si kundër u tha më herët nga drejtoresha e Qendrës së Arsimit, uljen e katofit të vlerësimit, mos vlerësimin e pyetjeve jashtë programit. Pra, me sa duket, do të ketë një pikërisht vazhdim të këtij reagimit bërë nga ana e maturantëve, të cilët janë duke qëndruar ende i ndjekim në këto pamje. Apo jo, Doris? Ka një reagim pas deklaratës së bërë? Ajo që ka duket nga thirrjet është që do të ketë bojkot të provimeve, por le të afrohemi më mirë pra studentëve dhe të ndjekim deklaratën e tyre atë çka po thonë. A u lak turi me shokët e ti nga ujë ftohtë? Ja dhe marrin vesh me ta trije që shoku dali qeci i provimit. Ate edhe diçka, zonja Vrapi prap deklaron, mos më ka ardhur sot asnjë ankesë për provimin. Çfarë janë këta këtu, për çfarë jemi mbledhur? Zonja Vrapi, a veshës? Për çfarë jemi mbledhur?
është fajon që zonja Vrapi na injoron neve dhe pasaj thot nuk kemi asnjë ankesë për provimin, pse jemi mbledhur gjithë. Atë një fjalë vaje. Thuaj Allah, ha. Lodheni kot me këtë gjatin. Lodheni kot me këtë gjatin. Këshin drejt, ne ta bëjmë. Prim. Na shoqin e prim. Paqë të vitin. Edhe diçka Ela dhe në studio, pastaj thirrjet për respekt për maturantët. A keni ankesa për provimin? A jeni të vetëdijshëm që po e thoni këtë me vullnet të plotë dhe të lirë? Atëherë çfarë do i thoni zonjës Erzana Vrapi? Bravo! Atëherë, dua gjithashtu të them se në media ka qarkulluar fjalë se grupi këtu është një grup shumë i vogël nxënësish, edhe janë nxënës të një niveli shumë të ulët. Ndërkohë që këtu janë nxënës nga gjithë nivelet. Janë nxënës ekselent, kanë nxënës të nivelit mesatar dhe nxënës të nivelit të ulët. Jemi bashkuar të gjithë këtu dhe nuk kemi asnjë ndryshim nga njëri tjetri, jemi të gjithë në një zë. Ne të gjithë jemi ardhmja, që nga i pari tek i fundit. Bravo! Po. Po, mos u ngatroni me fjalët e Edi Ramës. Me ato mashtrimet që thotë ai që unë do bëj gjithçka për ju. Por ai gënjen, nuk është për ju. Populli është gjithçka për ju. Voni si o do zemra juve. Mos u ngatroni. Bravo! Bravo! Duke falenderuar gjithmonë për mbështetjen, dhe ashtu edhe diçka. Këtu nuk jemi për Ramën, për Lulzim Bashën, zonja Monika Kryemallë. Këtu jemi për veten tonë. Sepse neve për na shkeni të drejta, ne nuk përfaqësojmë asnjë parti, dhe asnjë parti nuk na përfaqëson neve. Ne këtu jemi për negociuar të ardhmen tonë. Çfarë do bëni tani mbas deklaratës së qeshave? Okej, po. Atëherë, deri tani për peticionin janë mbledhur 268 firma. Pra është një grup mjaft i madh dhe jo një grup i vogël siç thon. Dhe në orën 5 do bashkohen dhe shumë të tjerë, kështu që ne duhet të qëndrojmë të bashkuar deri në orën 5 dhe nëse është e nevojshme akoma edhe më gjatë. Bravo! Atëherë, kush nuk e ka firmosur akoma peticionin, akoma vazhdojnë të merren firmat. Bravo! Do të shohim deklaratat dhe më pas do mund të diskutojmë. Atëherë, ne siç thamë kemi bojkotimin e provimeve dhe gjithashtu ne do të qëndrojmë këtu derisa të na plotësojnë të gjitha kërkesat tona. Bravo! Se la kru. Po kemi ndjekur kështu pra këtë protest të zhvilluar nga maturantët ditën e sotme, e cila vijon edhe pas deklaratës së bërë nga Ministria e Arsimit lidhur me pretendimet që ata kanë për sa i përket testit dhe zhvillimeve të tjera që i përkasin pra pikërisht testimit maturantëve, ndërsa ne do të ndalemi në ngjarje të tjera në vende që lidhen pikërisht me ekzekutimin në Tiranë të Ekuran Billës, një ditë pas atentatit mafioz ndaj tij në Tiranë, policia
ende nuk ka arritur në gjurmët e autorëve të dyshuar. Nga burgu për jetë në Angli për vrasje, 40 vjeçari kishte mundur të fitonte lirinë në vitin 2019 përmes vendimeve korruptive të gjyqtares Enkelejda Hoxha me një të shkuar vendimesh skandaloze që i kanë hapur dyert e qelive shumë të dënuarve, mes të cilëve edhe Endrit Dokles. Duke i dhënë një makine BMW X6 me targa angleze e duke folur në telefon me kufje Bluetooth, teksa shkonte të takonte motrën e tij në dyqanin pranë një qendre tregtare në zonën e komunës së Parisit në Tiranë. Kështu e ekzekutua me plumb në kokë nga një armë MP5 me silenciator, 40 vjeçari me origjinë nga Kuksi, Hekuran Billa, alias Herland Billa. Ka qenë pikërisht kjo rruga e përshkuar nga viktima Hekuran Billa për pak përpara se të ekzekutohej. Fillimisht, 40 vjeçari ka evidentuar atentatorët, ku në përpjekje për t'u larguar me automjetin e tij tip BMW X6, nuk i ka shpëtuar breshërisë së plumbave që i morën jetën. Automjeti i tij, i cili u qellua në xhamin e përparmt, përplasi edhe disa automjete të tjera parkuar pranë qendrës tregtare, një skenë përsëritur në atentate mafioze. Pas ekzekutimit mafios të Hekuran Billës, atentatorët kanë zgjedhur pezën e vogël për të djegur makinën e përdorur prej tyre për t'u larguar me shpejtësi nga vendi i ngjarjes. Automjeti tërësisht i shkrumbuar është gjetur nga uniformat blu rreth 30 minuta pas ngjarjes, ndërsa në brendësi të saj është gjetur edhe arma e zjarrit tip MP5, e cila mendohet të ketë kryer edhe eliminimin fizik të 40 vjeçarit. Një ditë pas ngjarjes, në vendin ku u doq automjeti, ka vetëm mbetje të makinës, mes të cilave dhe kjo gjysmë stem benci, ndërsa autorët mendohet të jenë larguar nga këtu me një automjet tjetër. Automjeti i shkrumbuar ishte një Benz i vjedhur në Kukës me targa të një Renaulti vjedhur në Lezhë, brenda të cilit u gjet dhe arma e krimit. I dënuar me burgim të përjetshëm në Angli për vrasjen e Prel Markut në 2006 dhe plagosjen e 3 shqiptarëve të tjerë, mes të cilëve dhe pronari i klubit të natës në Shqipëri, ku ishte arrestuar në 15 nëntor 2007, Billa çuditërisht kishte mundur të thyente me korrupsion qelit e burgut, duke fituar lirinë në shkurt të vitit 2019. Së fundmi, ai kishte tentuar të niste edhe një biznes për dhënien me qerat automjeteve, të cilin nuk mundi ta vinte në jetë. Kamerat e sigurisë në zonë janë elementi kyç në këto momente që mund të çojë hetuesit në gjurmët e autorëve. Po kush ishte Hekuran Billa, i dënuari me burgim të përjetshëm për akuzën e vrasjes në rrethana cilësuese ndaj 22 vjeçarit Prel Marku dhe plagosin e rënd të Musa Rahmani dhe një personi tjetër. Ngjarja që ndodhi në Park Royal të Londrës më 14 tetor 2006 dhe në vitin 2008, Hekuran Billa është dënuar nga gjykata e kurorës Knersburg, Angli me burgim të përjetshëm. Dënimi i tij është dhënë mungesë, ndërsa në nëntor të vitit 2007 Billa ishte arrestuar në Shqipëri. Ky dënim anglez ka mbërritur në Shqipëri, ku gjyqtari Altin Abdiu në 13 maj 2014 ka vendosur një dënim me burgim të përjetshëm që Hekuran Billa kishte marrë në Angli, ndërsa më 20 korrik 2016 gjyqtari Lefter Jahaj ka vendosur të ndryshojë vendimin e gjykatës së Tiranës për njohjen e burgut përjetshëm dhe dënimin e tij përfundimisht me 25 vite burgim. Në vendimin e tij, gjykata thotë se Hekuran Billa duhet të vuajë dënimin nga dita e arrestimit në Shqipëri, 15 nëntor 2007. Mirë po kjo periudhë dhe deri më sot, Billa edhe sikur të ketë qëndruar në qeli, ka vuajtur gati 15 vite burgim, duke bërë që ati ti kishin ngelur edhe 10 vite burg për të vuajtur. Këtu futet në lojë edhe gjyqtarja e Krujës Enkelejda Hoxha, që i ka njohur uljet nga amnistia dhe në fund i ka falur 5 vite duke liruar me 5 vite në shërbim prove. Hekuran Billa është liruar në muajin shkurt 2019 nga gjyqtarja Enkelejda Hoxha. Report TV ka bërë të mundur kështu të zbardhë vendimin që çoi në faljen e 5 viteve burg dhe lirimin me kusht 5 viteve në shërbim prov të Hekuran Billës. Dhe kështu, Inspektorati i Lartë i Drejtësisë ka nisur verifikimet e vendimeve që sollën lirimin nga burgu të Hekuran Billës, i cili pavarësisht se ishte dënuar me burg përjetë, arriti që të dilte fal manovrave të drejtësisë. Ndalemi tashmë tek operacioni Forca e Ligjit, cili kërkon përgjigje për pasurinë e anëtarëve të grupit Abdylajve dhe Bajri, liruar
Nga burgu pas arrestimit të grupit Shiakut, Sajmir Gjepali duhet justifikoj të ardhurat me cilat jeton. Alket Hatia apo zoti drogës nga Durrësi për 48 orë do duhet të dalë për zot pasurisë së tij, së kërkuar nga OFL në sitë dhe pasuria antarit të grupit Bajri dhe ish këshilltar bashkie. Sajmir Gjepali një ditë më parë u lirua nga qelia dhe pa mbushur 48 orë, OFL i dërgon formularin për justifikimin e pasurisë së tij. Antari i grupit të avdyllajve të Shiakut është i dënuar për trafik droge në bashkëpunim. Ai akuzohet si pjesë e grupit të avdyllajve të Shiakut, pjesë e dosjes 339 dhe gjykata e Durrësit i ndryshoi masën e sigurisë nga burg në detyrim paraqitje, teksa u arrestua në operacionin Volvo 4 pas zbulimit të laboratorit të heroinës në Has. Sajmir Gjepali ishte pjesë e grupit të burgosurve që u ngritën në revolt në 21 maj 2020 dhe kundërshtim me dhunë ndaj gardianëve të burgut 313, teksa në qelinë e tij u gjend një celular. Erogrem Brajovic, banues në Shkodër, për të cilin gjykata e lartë e Podgoricës në Malin e Zi ka caktuar masën e sigurimit personal arrest në burg për veprat penale, krijimi i organizatës kriminale, vrasje e mbetur në tentativë dhe mbajtja pa leje armëve dhe eksplozivëve, parashikuar në kodin penal të Malit të Zi. Erogrem Brajovic ka qenë pjesë e grupit të Safet Bajrit. Në vitin 2007 ai është akuzuar për veprën penale të shtrëngimit me anë të kanonsjes ose dhunës për përfitim të pasurisë, i njohur ndryshe si gjobvënie. Por pas kësaj akuze, Erogrem Vaso Brajovic është rehabilituar dhe i futur politikës. Ai ka qenë këshilltar i Bashkisë së Shkodrës. Denis Brajovic edhe ky dyshohet si pjesë e grupit Bajri, ai është në hetim për veprat penale shtrëngim me anë të kanonsjes për dhënien e pasurisë e kryer në bashkëpunim në kuadër të grupit të strukturuar kriminal dhe kryerja e veprave penale nga organizata kriminale apo grupi strukturuar kriminal. Alket Hatia, banues në Durrës i njohur si zoti drogës, ka qenë dënuar nga gjykata për krimet e rënda në Tiranë për veprën penale trafikimi narkotikëve i kryer në bashkëpunim. Hatia është dënuar me 20 vite burg në Itali, ndërsa u arrestua në Berat pas urdhrit të arrestit lëshuar nga drejtësia italiane. Ai u lirua në 11 korrik 2017 nga gjykata e Durrësit. Pas këtij vendimi, prokuroria ju drejtua gjykatës së apelit në Durrës ku kërkoi riarrestimin e tij në pritje për t'u ekstraduar drejt Italisë. Akuza argumentoi se vendimi i shkallës së parë për lirimin është i padrejtë, ndërsa apeli e ktheu më pas në burg. Këto 4 subjekte duhet të përgjigjen me shkrim brenda 48 orëve të gjitha pyetjeve të OFL dhe më pas përgjigjet e marra do t'i dërgohen SPAK-ut për veprime të mëtejshme. 6 persona në janë marrë si të pandehur për 4,6 milion euro të grabitur në Rinas se një vit më parë, ndërsa për Admir Murataj dhe Ragib Hajdinin akuza është pushuar. SPAK pas përfundimit të hetimeve i kërkon kështu gjykatës dënimin e vëllezërve Çala. Një vit hetim, shuma e gjetur nga policia nuk i kalon 400.000 eurot. SPAK mbyll hetimet për grabitjen e 4,6 milion eurove më 9 prill 2019 në pistën e aeroportit të Rinasit. Report Televizion mëson se të arrestuarve që mbahen në qeli u është komunikuar akuza dhe pritet që gjykata e posaçme të zgjidhë me short trupën e gjykimit. Të dyshuar si pjesëtar të grupit që kreu grabitjen janë vëllezërit Eldi dhe Klement Çala, të arrestuar pak javë më parë në qerre të Kavajës, Oltion Veseli, Elton Pikli, Renaldo Sula dhe Alkond Bengasin. Ndërsa hetimet janë pushuar për 2 kryesorët e këtij grupit, mes tyre Ragib Hajdinin i njohur si Daja nga Kosova, pasi ai ndroi jetë të martën në spitalin e traumës dhe Admir Murataj të vrarë pak minuta pasi autokolona e grabitësve largohej nga pista e Rinasit së bashku me parat. E teksa një furgon mbeti me trupin e Murataj në aksin Rinas Vlorë pranë lumit Tërkuz, pjesëtarët e tjerë u larguan duke djegur në këto tunele mjetin e dytë që shoqëronte bandën. Në kërkim vazhdojnë të mbeten Talo Çela dhe Alex Pepa, të dy nga Elbasani të konsideruar po ashtu si pjesëtar të rëndësishëm të kësaj grabitjeje, si edhe të tjerave të ndodhura prej vitit 2017. Por pa çka hetimeve nga afro 25 milion euro të grabitur blindave dhe në pistën e Rinasit, shuma e rikuperuar nga aksionet policore dhe hetimet arrin në jo më shumë se 400.000 euro, përfshi edhe ato të grupit të parë të gjetura të fshehura me tenxhere me presion në tokë. Për këtë ngjarje u prangos edhe një pjesëtar i kargos në Rinas, por disa muaj pas hetimeve ai fitoi lirin, ndërkohë parat që policia gjeti në shtëpinë e Hasan Kanaçit rezultuan paratë të tërhequra nga llogaria e tij në bankat e nivelit të dytë.
Dalemi me situatën nga koronavirusi në vend. Është rënduar bilanci i qytetarëve të prekur me COVID-19 brenda 24 orëve të fundit, teksa shënohet viktima e 35. Ministria e Shëndetësisë raporton 44 raste të reja dhe zgjerimin e hartës në Vlorë, Lushnjë, Elbasan, Kukës edhe Durrës. Kryeson në Tirana, e ndjekur nga Kruja, Shkodra dhe Durrësi, pacientë infektuar në QSUT kanë shpërndar virusin edhe tek familjarët e tyre. Më pak raste se një ditë më parë, por më shumë viktima se dje. Janë këto të dhënat e fundit për situatën e koronavirus në Shqipëri. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 300 testime në laboratorin e virologjisë për raste të dyshuar COVID-19. 31 raste kanë rezultuar pozitive me COVID. Pjesa më e madhe janë kontakte familjare dhe një pjesë e tyre janë raste të reja duke u ndjekur në mënyrë aktive në procesin e hetimit në Elbasan, Vlorë, Shkodër dhe Tiranë. Në 24 orët e fundit ka ndruar jetë në spitalin infektiv një pacient 71 vjeçar nga Durrësi, i shtruar prej më shumë se 2 javësh. Aktualisht në spitalin infektiv po marrin shërbim 48 pacient, 7 për të cilëve janë në terapi intensive. Në vendin ton, aktualisht janë 346 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Krujë, ku ka edhe transmetime komunitare. Në Shkodër janë 4 raste me COVID, një në Malësi të Madhe dhe 6 në Puk, duke e quar në 11 numrin e total në 24 orët e fundit. Në Belqë janë shënuar 2 raste të reja në Nebi, të cilët janë infektuar në Tiranë pasi kanë qenë në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Aktualisht janë vetë karantinuar në shtëpi. Në Durrës një punonjës policie rezultoi pozitiv për herë të dytë, duke infektuar edhe gruan. Edhe Kruja vazhdon të ketë infektuar nga fasonerit, ndërkohë që testimet vazhdojnë. E gjithë kjo situatë kërkon që të mos neglizhohen masat e sigurisë, paralajmëron Ministria e Shëndetësisë. Është shumë e rëndësishme që në luftën kundër Covid jemi të gjithë bashkë. Lidhur me këtë situatë, Partia Demokratike ngarkon me përgjegjësi Ministren e Shëndetësisë Manastirliu, ndërsa kërkon edhe dorëheqjen e saj. Ndjekim deklaratën. Shifrat e ditëve të fundit, me një shtim të ndjeshëm të numrit të infektimit të personelit në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, kthimi i shërbimeve mjekësore nga qendra trajtuese mjekësuese në burim infektimi mbar kombëtar, është tregues më shumë se gjithçka i një keq menaxhimi të kësaj situate. Kjo situatë çoi apo do të çojë në mbyllje të disa shërbimeve në QSUT, që do të thotë që shumë mjekë të nderuar tanët të mos ofrojnë kujdesin dhe ekspertizën e tyre. Duhet e hequr dorë nga propaganda me Facebook, nga kërcënimet për rikthim të karantinës apo masave izoluese, të merren masa urgjente që spitalet, qendrat shëndetësore, çdo pjesë e sistemit shëndetësor të mos jetë vatër infeksioni për popullatën. Të mbrojmë personelin mjekësor, mbrojmë atë, mbrojmë veten. Ndërsa lidhur me atë se çfarë theksojnë epidemiologët lidhur me lirimin e masave që solli rritjen e të infektuarve, nuk ka teste as për personelin shëndetësor, as për pacientët, ka folur kështu i lirë Ali Mehmeti, numri i lartë i të prekurve. Shkak është shtimi i testimeve. Ndjekim këtë intervistë. Rikthimin në një normalitet të ri duket se nuk e kanë kuptuar as qytetarët dhe as bluzat e bardha. Për epidemiologun Ilir Ali Mehmeti, rritja e të infektuarve nuk është surprizë, por vatra e infeksionit është alarm i kuq. Fakt nuk është vetëm që QSUT-ja, janë dhe disa vende tjera, dhe jo vetëm shtetërore dhe private, por duhet edhe ne të kalojmë tani në kritere më të larta sigurie, sepse virusi është qartësisht i pa dukshëm, kjo s'ka si çudi, por është edhe i pamatshëm në kuptimin që nuk kemi testet për ta vërtetuar kur një pacient vjen, mund të jetë pas një simptom, shtrohet për një arsye tjetër, sepse në spital nuk vjen kot, dhe ne shtrojmë në një pavion bashkë me pacientë të tjerë, bashkë me mjekë dhe infermierë të tjerë, pa e ditur që ky pacient mund të jetë fare mirëbartës i virusit. Dhe si rrjedhoi, hap një vatër brenda në spital pikërisht aty ku nuk e duam. Nuk ka asnjë sëmundje që mjekët nuk e marrin seriozisht,
Sipas epidemiologut Ali Mehmeti, por problemi është pamundësia për të testuar personelin shëndetësor dhe pacientët që shtrohen. Ne nuk i kemi mundësit për të testuar as personelin mjekësor dhe as pacientët që shtrohen. Ne kemi edhe tek hematologjia në mos gaboj, po pra është poliklinikat po ashtu. Vatra tani është spitalore, që do të thotë në këtë moment të gjithë duhet të testohen. Pas një lloj dallimi është mjek, është infermier, është administrat apo është pacient, apo është vizitor, sepse ne nuk e dim sa prej tyre tashmë janë pozitiv. Pra deri ditën që ne nuk bëjmë një pastrim të plot të situatës, do mbetim ke dyshimi e shuajtëm së shuajtëm vatrën. Pra, pa i marrë këto masa, më kuptoni qartë, virusi është e pamundur që të evitohet vetëm me maskë. Gabimet nuk po ndodhin vetëm sot, por edhe masat e mëparshme kanë qenë të gabuara, thot epidemiologu Ali Mehmeti. As fasonerit, as call centerat nuk duhet të kishin qëndruar hapur, u mbyllë gjithçka, çdo lloj aktiviteti, qoftë edhe me 1-2 persona brenda dhe u lanë vende me grupime në ambiente të brendshme. Kjo është patjetër kundër çdo evidence shëndetësore, nuk ka asnjë evidencë shëndetësore që e mbron këtë. Qoftë u mbyllën të tjerat, këto janë kategori akoma më të rrezikuara, patjetër duhet të ishin mbyllur. Kujdesi nuk duhet të neglizhohet, këshillon epidemiologu, por është koha për të rikthyer karantinën. A do të çojë kjo në një rikthim të masave? Nga pikpamja e kritereve shëndetësore, ne nuk i kemi akoma këtë sistem, këtë moment alarmi. Lidhur me këtë pyetje të fundit të bërë në këtë intervistë me epidemiologun, është shtruar edhe tek shqiptaria.com rekordi me shifrat e Covidit. A do të ishit dakord me një vendim për rikthimin e karantinës, ndërkaq që ne shikojmë në këtë grafik ku 35.4% kanë pranuar që të kthehet rikthimi i karantinës, 54.9% thonë jo dhe 9.7% e votuesve pra kanë votuar për izolim të pjesëshëm. Kjo është grafika, kjo është pyetja që ne kemi shtruar te shqiptaria.com, aty ku mund bëni pjesë edhe ju lidhur me pyetjen se rekordi me shifrat e Covid, a do të ishit dakord për rikthimin e karantinës. Lidhur me lëvizjen e qytetarëve përmes transportit publik, është një pyetje që ngrihet në fakt se kur do të fillojë, nuk do të rifillojë punën ditën e hënë transporti publik. Vendimin e bëri publik Unioni i Shoqatës Transporteve përmes një deklarate për mediat, ku thuhet se pa plotësuar kërkesat nuk do të rifillojnë punën. Transporti publik u mbyll më 12 mars për të ndaluar përhapjen e Covid-19, por ende nuk është e qartë se kur do të rifillojë përsëri. Shoqatat e transportit publik refuzuan të rifillojnë punë me 15 qershor, kur është vendosur dhe dhënë leja për rifillimin e këtij aktiviteti. Më 15 qershor ditën e hënë pritet të fillojë transporti publik, por me sa duket kjo do të jetë e pamundur, për shkak se shoqatat e transportit publik kanë marrë vendim për të mos rifilluar aktivitetin e tyre, deri në momentin që do të plotësohen kërkesat që ata kanë. Deklarojmë se subjektet e transportit publik qytetas, rreth qytetas dhe ndër qytetas, në çdo datë që mund të urdhërohet rifillimi i këtij shërbimi, do të refuzojnë kategorikisht shërbimin në linjat përkatëse në nivel kombëtar. Fillimisht është diskutuar për transport publik falas, pra për të ofruar transport publik për të gjithë pasagjerët, për të gjitha kategoritë e udhëtarëve gjatë kohës së pandemisë, të garantuar nëpërmjet financimeve të organeve qendrore dhe vendore përgjegjëse, është propozuar organeve vendimmarrëse subvencionimi i të ardhurave të munguara për subjekte transportuese si pasojë e kufizimit nga protokolli i sigurisë, heqja e akcizës dhe taksave të karburantit, zbritja e TVSH-s në shitje nga 20% në 0% për vitin 2020 dhe rikthimin në nivelin 6% siç vijon sektori i hotelërisë turizmit, rimbursimi në burim i kategorive të personave të cilët e përfitojnë transportin sot pa pagesë. Është e pamundur ruajtja e distancës nëse urbanët qarkullon me 70% të kapacitetit. Ata sqaruan se distanca mund të respektohet
vetëm me 25% të kapacitetit. Që të ruhet distanca prej 1.5 metra është 25% kapacitet. Shoqatat kanë protestuar përpara Ministrisë së Infrastrukturës për kërkesat e tyre, por nuk kanë marrë një përgjigje për plotësim. Deri më tani, qeveria ka marrë vendim për t'u falë taksa dhe tarifat vendore, si dhe merr përsipër 100% shpenzimin e zbritshëm të tyre. Akciza që paguajnë urbanët dhe që kërkojnë të hiqet është 37 lekë për litër. Ndërsa plazhi i famshëm në Rio de Janeiro të Brazilit, Copacabana, është shndërruar në një varrezë masive, ku janë vendosur viktimat e Covid. Një organizatë lokale zhvilloi një protestë ndaj qeverisë duke e akuzuar se nuk po përgjigjet si duhet ndaj pandemisë së koronavirusit. Në Brazil ka mbi 40.000 të vdekur dhe mbi 800.000 të infektuar. Mirëpo, që thonë ekspertët lidhur me mundësinë e një vale të dytë koronavirusi pra të pandemisë Covid-19. Për disa prej tyre është e pashmangshme, por ajo që i bashkon virologët në të gjithë botën është sjellja e njerëzve ndaj gjatë fazës së hapjes. Përgatitja për valin e dytë të pandemisë për disa ekspertë është e pashmangshme, për të tjerët është e mundshme, por ajo që i bashkon është mënyra e sjelljes sonë në këtë situatë, zbatimi i masave të distancimit fizik dhe mbajtja e maskave. Ndër zërat e ekspertëve dallon ai një prej imunologëve më prestigjioz në botë, drejtori i Institutit Kombëtar për Sëmundjet Infektive në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Anthony Fauci, për të cilin ajo që do të ndodhë gjatë vjeshtës do të varet nga ne. E ardhmja e infeksionit, tha ai në një intervistë për gazetën italiane La Stampa, varet nga sjellja jonë, nga stafet mjekësore, testet dhe burimet për të identifikuar rastet, për të izoluar ato dhe për të gjetur kontaktet. Nëse respektojmë, tha ai, distancimin fizik dhe bëhemi të ndërgjegjshëm për mbajtjen e maskave, mund të parandalojmë valën e dytë të pandemisë. Ai tha gjithashtu se ajo që është e sigurt është se ne nuk do të kthehemi në normalitet, të paktën për një vit, dhe zgjidhja e vërtetë është vaksina. Për Walter Riccardi, përfaqësuesi i qeverisë italiane në Komitetin Ekzekutiv të Organizatës Botërore të Shëndetit, askush nuk mund të jetë 100% i sigurt se pandemia do të jetë në gjendje të rifillojë në tetor, por hipoteza që virusi të zhduket nuk ka gjasa. Sipas ekspertit italian, është e pamundur që virusi SARS-CoV-2 të zhduket si MARS dhe MERS, ndërsa një tjetër mundësi është që ai të rikthehet si grip. Federico Ricci Tersegni nga Universiteti Sapienza i Romës thot se nëse duam që gjërat të shkojnë në drejtimin e duhur, sjellja jonë shoqërore është determinante. Partia Demokratike përmes një letre drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, për cilën vënë dieni edhe ambasadorin e Shtetet Bashkuara të Amerikës Yuri Kim dhe Luigi Solaj ka kërkon mbledhjen për shqyrtimin e rezultatit verifikimit të prokurorisë së përgjithshme për kryebashkiakun socialist Agron Malaj. Partia Demokratike përmes një letre drejtuar Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, për të cilën vënë në dieni edhe ambasadorët Yuri Kim dhe Luigi Soreka, kërkon mbledhjen për shqyrtimin e rezultatit të verifikimit të prokurorisë së përgjithshme për kryebashkiakun socialist të Bashkisë së Matit Agron Malaj. Demokratët në letrën që u kanë dërguar dhe dy ambasadorëve parashtrojnë rezultatet e verifikimit të prokurorisë së përgjithshme përkatësisht të sektorit të dekriminalizimit për funksionarin Agron Malaj. Sipas verifikimeve të prokurorisë së përgjithshme, Agron Malaj rezultoni dënuar në 1999 për armbajtje pa leje. Ai nuk e ka fshehur dënimin në formular, por sipas PD-s, dënimi sipas ligjit për dekriminalizimin i ndalon postin e kryetarit të bashkisë. Subjekti Agron Malaj ndodhet në kushtet e ndalimit për të kandiduar dhe për të zgjedhur në një funksion të lartë publik në kuptim të shkronjës A neni 2 të ligjit 138 dhe vendimit të Kuvendit 17/2016. Sipas pikës 1 të nenit 4 të ligjit 138 të 2015 për persona që parashikohen në shkronjën A dhe pika 1 e këtij nenit 2, ligji thotë se ndalohen për kandidim, zgjedhje apo ushtrim të mandatit që zgjat gjatë gjithë jetës, sqarohet në letrën drejtuar ambasadores së Shtetit të Bashkuara të Amerikës dhe atij të Bashkimit Evropian.
Partia Demokratike e Shqipërisë, në cilësinë e iniciuesit të kësaj procedure, thuhet në letër, kërkon thirrjen pa vonesë të mbledhjes për përfshirjen në renditje të shqyrtimit të rezultatit të verifikimit të prokurorisë për Agronmalajin dhe miratimin e rezultateve të organit të prokurorisë, sipas të cilave Agronmalaj është në kushtet e ndalimit sipas ligjit për dekriminalizimin dhe se ndaj tij duhet të merren masat e ndalimit të menjëhershëm të ushtrimit të mëtejshëm të funksionit publik. Socialistët dhe kryedemokrati Lulzim Basha festojnë çdo vit 12 qershorin. Të majtët përkujtojnë 29 vjetorin e partisë së tyre, ndërsa kryetari i Partisë Demokratike mbush 46 vjeç ditën e sotme. Ky keq informim dashakeqës. Kanë çfarë festojnë çdo 12 qershor Edi Rama dhe Lulzim Basha. Kreu demokrat këtë vit fik 46 qirinjt e ditëlindjes së tij. Ndërsa kundërshtari politik ka zgjedhur vargjet e Charles Bukowskit të uroj ditëlindjen e partisë së tij. Your life is your life. Dikur e njihnin si Partia e Punës së Shqipërisë. Në vitin 1991, Kongresi i dha një emër të ri, që do ta shoqëronte prej 29 vitesh, Partia Socialiste e Shqipërisë. It may not be much light, but will offer you chances. Emri i kësaj partie lidhet ngushtë me liderin e saj që e drejtoi deri në vitin 2005 kur dha dorëheqjen, Fatosnanon. Stafetën e mori ai që e udhëheqet edhe sot, Edi Rama. And you do it, despite rejection and the worst odds. Nëpërmjet kësaj videoje, kryesocialisti dhe kryeministri Rama tregon se partia ka pasur shkëlqime errënie, por sipas tij, kurrë nuk e ka bërë gabimin e cënimit të interesit kombëtar dhe gjithnjë ka ditur të ripërtërihet në rrugën e një ideje të madhe e të shumë punëve për Shqipërinë që vazhdon. Do it. Do it. Do it. Do it. All the way. All the way. Ndërsa kryetari i Bashkisë së Tiranës Erion Velia i ka uruar për ditëlindje Partinë Socialiste, duke thënë se forca që s'ka rreshtur për asnjë çast së punuari për të mirën e vendit. Kryebashkiaku Velia i ka uruar kështu Partinë Socialiste në 29 vjetorin e themelimit të saj përmes një postimi në Twitter, thekson se duke qenë forca që s'ka rreshtur për asnjë çast së punuari për të mirën e vendit, transformimin e Tiranës, por edhe të gjithë Shqipërisë, gëzuar ditëlindjen Partia Socialiste e Shqipërisë, thotë kështu pra kryebashkiaku duke uruar në ditën e themelimit të kësaj partie, pra 29 vjetorin e saj. Ndalemi në zhvillimet të tjera, 24 objekte pa leje, kryesisht bare verore u shëmbën në Bregdetin e Velipojës gjatë 2 ditëve nga IKMT-ja, mbështetur edhe nga 10 forca policore. Sot aty kanë mbetur vetëm pirgje me mbetje inerte dhe askush nuk ka shkuar për t'i pastruar. Gjatë aksionit pati tensione edhe përplasje, ndërsa lideri i Partisë Demokratike Lulzim Basha e qua ngrabitje pronash nga qeveria për t'u kaluar oligarkëve. Në nisje të sezonit turistik, plazhi i Velipojës ngjan me një gërmadh. Kjo është pamja, një ditë pas shembjes së objekteve me strukturë të lehtë. Gjatë aksionit të Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit, janë dëmtuar ndriçuesit e vendosur nga Bashkia në Shëtitore. Në total, u shembën 24 objekte gjatë të mërkurës dhe të enjtes. Ndërtimet pa leje në Bregdet ishin kryesisht lokale verore. Pas aksionit, IKMT u largua nga Velipoja duke lënë pas pirgje me mbetje dhe inerte. Aksioni i Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit, i mbështetur nga 10 forca policore, u kundërshtua nga pronarët, ku pas ditën e së enjtes u shënuan incidente. Më herët, në mbrojtje të tyre kishte dalë kryetaria e Bashkisë së Shkodrës Voltana Ademi, e cila i kërkoi ministrit të Brendshëm Sandor Leshaj shtyrjen e aksionit për në shtator. Për shembje të reagoi edhe kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, i cili akuzoi kryeministrin Edi Rama se po grabit tokat në Velipoj për t'u dhënë plazhin oligarkëve.
Kthehemi me zhvillimet nga sporti, pritje si erdhi fundi, sonte futbolli në Itali me super ndeshje në Juventus Milan. Në dueli që nis në orën 21 të mbrëmjes do të përcaktoj dhe finalistën e parë të kupës